kanë dashur të kthehen në Shqipëri, vetëm që s'kishim lekë të prisnim biletat të kthehen mbrapsht. Shkolla nuk ishte për mua. Desha të hap një restorant. I kemi bërë 20 restorante. Restoranti është shumë punëra. I thash vetit më në restorant kur s'ban vakit. Dhe s'kan shku 2 muaj, e kanë hapur edhe tretin. Kam erë në Amerikë në vitin 1999, në qeshorë. Bashkë me familje, me prindit dhe vllajnë, kem erdhur në përmjet lotarisë amerikane. Kemi arritur këtu, unë kam qenë 14 vjeqë, vllaj ka qenë 10 vjeqë. Normalisht, fillimi kudo është i vështirë, nga ana e gjuhës, traditës, vendit. Do me thënë, vinim që nga Shqipëria, një vend i pa dalë, direkt unë i botë kretë ndryshe. Prindrit në fillim e kam patur shumë të vështirë të ambientoheshen këto në Amerikë. Dhe për shumë kohë të gjatë kanë dashur të ktheshen në Shqipëri, vetëm që s'kishim lekë të prisnim biletat të ktheshen mbrapsht. Mas një kohë ka qenë një zonjë që ka jetuar aty afër nesh, dhe ajo një farë mënyrë e ka bindur që e ardhmja e jonë ka qenë këtu dhe jonë Shqipëri. Edhe me kalimin e kohës i ka vajza e saj ka ndihmuar për të gjetur punë. Ka nisur punë fillimisht babi, pastaj mami. Edhe aty filloi pak ndryshoi pak jeta. Edhe aty bëjmë edhe sa lekë ti kemi për kur të kthehemi në Shqipëri, akte atak dhe ikën vitet. Si e përfundova shkollën e mesme, nisa vitin e parë në universitet ose në kolegj. Aty vazhdova për një kohë të shkurtër, edhe punoja dhe shkoja në shkollë. Edhe e pash vetën që nuk isha, do me thënë, shkolla nuk ishë për mua, e kupton. Nuk është për çdo njeri. Ka, do me thënë, ka shumë njerës që janë, e kam prirën për shkollë, e kam njerës që deri diku dhe duhet të marrë një drejtim tjetër për jetën. Edhe aty e kam kuptuar që shkolla nuk ishë për mua dhe në një farë mënyrë nuk desha, do me thëmë, prindit i vjenë në një sikles, ata mundonin të më ndihmonin për të paguar shkollën, edhe këtu është goxha shtrenjtë. Edhe vendosa që ta linja shkollën, edhe desha të apja një restorant. Fillimisht, prindit nuk janë pajtuar me këtë gjë, kam patur shumë, do me thëmë, kishin një farë zori, se deshin, do me thëmë, të shkojnë shkollë, kap një pozicion të mirë, të, si që janë të gjithë prindrit shqiptarë. Edhe, unë i thashë që për momentin aty e kam darë mendjen, do të aprovoj këtë drejtim, në që ose nuk ecëm, pasaj mund të i këthejmë shkollës prapë, ose punës, ose qërë do që do ben janë njëtë, më vonë. Edhe aty, masi vendosa linja shkollë, kam blerë biznesin e parë, e ka qenë i apër, e kam marrë nga i shqiptarë. Sa vjeqarë që? Kam qenë 21 vjetë. 21 vjet, aty e kam nisur karrierën, do me thënë, si pronar dhe si biznesmen në Amerikë. Edhe, fillimi gjithmonë, çdo gjë është e vështirë, unë kisha, do me thënë, provoj punë, mirë po jo plotësisht për ta drejtuar biznesin, edhe duke punuar, duke mësuar. Edhe, dhe një farë kohë, pasa më mërzita. Isha, do me thënë, mungon të shumë vendi, kisha që e thesha në Shqipëri, pas kisha mundësi, se kjo biznesa shumë i kur të kapë nuk të lëshanë. Do me thënë, duhet i përshkurtosh shumë kohë. Dhe, do me thënë, budgetin nuk e kishim shumë të fuqishëm që të kisha punëtor, shumë, do me thënë, që ta përbalonin punën që unë të shkoja, ose të beja diçka tjetër. Dhe aty e kam, mas 3 vite që kam vendosur të ashisnja, dhe kam shqitur restorantin e parë. Dhe jam këtu në Shqipëri për 3-4 muaj. Dhe kam bërë një pauzë, dhe pasandej pasaj, kur jam këtu mrapsh, një shok që e kam patur, më ka ofruar të bëshë mortak për të marrë restorant tjetër. Dhe i kam tenë duhet të mendojmë këtë gjatë gjatë, se unë sa po bëshë e kam shqitur restorantin, nuk s'kisha mendim fare për të vyrë këti, do me thënë, detit me kem, që i themi ne, se provova një. Edhe, a i më mbushi mendjen. Edhe erdhen rethinat, do me thënë, mënyrën si e blema të biznesin që më dushet futë shumë, për të ndimuar dikë tjetër.
Edhe aty u vendosëm, edhe e kisha atë që po ju me partner dhe nuk do ta kem do me thënë gjithë barën mbi vete. Edhe mas aty pasaj filloj çdo gjaj që mirë, kemi hapu një vendin e tretë. Mas vendin e tretë pasaj e kam takuar nusen, që është nga Kosova. Dhe që aty pasaj bashkë me kunatin kemi filluar që i kemi hapur restorante të tjera. Komplet, do me thënë bashkë, ndërmjet meje, kunatit, vllau tim të vogël edhe kunati i vogël, jemi 4, i kemi bërë 20 restorante. Edhe tani për momentin kemi vetëm 6, që i këshyrim i zotërojmë. Për momentin jemi kënaqur me këto që kemi, dhe po i mbajtëm këto, do me thënë, të ecin shqit s'po ecin sot, jemi shumë të kënaqur. Restorantet tona kanë emrin, do me thënë, primaria quhet Gallonero dhe tjetëri quhet Roma Italian Bistro. Ne jemi të fokusuar në ushqimi italian dhe kuzhinë italiane. Këtë punë kam mësuar dhe kam punuar, kam qenë shkollë të mesme dhe për atë arsye, do me thënë, kam hyrë në të këtë drejtim. Dhe shumica e shqiptarëve që jetojnë këtu, do me thënë, në rrethin në Dallas, Fort Worth ose në Texas që është shteti, shumica janë të përqendruar me restorante italiane. Suksesi e ka si puna vetë. Ku punon fort, edhe kur ja ben yzmetin dhe qka, normalisht që do të kthehet një e mirë. Edhe për atë arsye ne punojmë natë e ditë. Edhe nga ajo ka arritur edhe suksesi që jemi sot. Normalisht ne bëjmë diku, mund të them, 350 vetë në ditë gjatë weekendit. Kurse gjatë javës varet fluksi si ecën. Ka ditë të mira, ka ditë këqija. Mesazh për të rinjtë, mos e shikoni shumë Instagrami, se janë tëra lojra, e kupton. Puna, e ka thënë ai pari, puno natë e ditë të shikosh pak dritë, e kupton. Ne punojmë shumë, po shumë pak dritë po shikojmë. Se do me thënë puna të mbanë gjallë që e thënë. Dhe kur punon për vetën tënde, realizon endra dhe dëshira tënde. Nuk i realizon endrën e dëshirën e tjetërit. Kështu që do të gjesh veten ose ta matësh veten deri diku, sa i ke aftësit ose sa i ke pririt ose deri ku mund të apres mendje që ty të arish. Gja me vështira është fillimi, mas fillimi çdo gja rrjedh vetë. Për ato njerëz që kanë prirë dhe duan të bëjnë diçka në jetë, ju them që gjithmonë provo. Po provove, nuk del diçka. Ne në Shqipërinë gjithmonë kam zemër. Po të isha mundësi sot kthesha, kupton? Po jeta e ka bërë që ne kemi arritur diku këtu sot dhe nuk mund të lesh gjitha mbrapër dhe të kthesh kur duash. Po ne mundohemi të shkojmë çdo verë, si në Shqipëri edhe në Kosovë. Dhe e nxjerrim sa do pak atë mallin, atë dhëmsurinë që kemi për vendin tonë. Ne kemi ardhur në vitin 1999, si refugjat. Kemi ardhur direkt këtu në Texas. Teze e me e konë këtu i ka pas për 20 vjetë të konë në Amerikë, e në ka bon vizat për me arë këtu. Erdhëm si fillimtar, pa gjumë, pa ditë ku gjoheq. Po, me ko, u bom edhe, ta mësojmë edhe gjuhën, edhe të shkojmë në përshkolla, shkojmë, të kryojmë qëto sni, të kryojmë krejtë. Unë këmë shku në shkollë fillore këtu, edhe tani në fakultet këmë shku 2 vjetë, po gjatë të kohës fakultet u smu babi. E kur u smu babi, u desh me hiu në restorant se me qatë restorant vogële paguishmi edhe bilat edhe krejt për në shpi. E mas asaj, mas u nuk theva në kolegj. Meta në pizë. E mas anena kanë kaluar 2 vjetë edhe ku më hapë restorantin tem. Si restorani para konë në një qytetë konë Highland Village, e ku më bleje për një shqiptari, edhe o konë shumë shtirë.
se isha I ri dhe mënojsh aqe nga, se baba im është të vo këtë punë edhe gjuhën se fletë anglisht, une do të qoj në hanë. Po, nuk ishte bashkë aqe letë. Biznesi është shumë I ranë, e spesia këto restoranti është shumë punë I ranë. Vitit e parat si biznesmen me thonë, janë konë shumë shtira. Se u mundova shumë me rritë punë në ati restorante, për nuk ishte për të rritë. E mas dy vjetë e kumë shqitë, edhe I thash vetit mo në restorant, kur s'ban vaki. S'kan shku 6 muaj, e unë edhe ki dhëndri e në Florenci e kena hapur një restorant me një shtetë tjetër, në Luiziana. E o konë vitin 2013, restorant I parë në Luiziana që kena hapë. Ajë restorant heci shumë mirë. Aqë mirë që s'ka shku as 8 muim e kena hapur dytin. Minja e mas dytin s'ka shku 2 muim e kena hapur edhe tretin. E ashtu vazhdojm teri sa I arritëm sa janë kanë 5 restoranta në Luiziana. Po e kena edhe familjen të madhe. Edhe tani kem printemi. Ajë babi që të restoranën e parë që patë e shiti për marrëm në animuneve atje në Luiziana. Sa atë e kishmi babin tim, Florencin, e kishmi une dhe gruaj ime, qyshmi Cecili Kanja. Janë isë në fëmi të rritë, Luiziana si shtetë, shkollat nuk I ka shumë të mire. Bise duhu më në Florencin dhe vendum që do të mi shiti restorantët se sun jetojmë atje. Dhe masa ne ju këthejmë këtu në Texas edhe e kemi hapur në downtown Dallas atje restoranin e parë masa ju këthejmë këtu po konë Gallonero po konë shumë I sukseshëm po erdi zotë ju me qek në dorë edhe tha Aban me ne me thonë po si jo veç Aban clear qeki e ata e shqitëm e tani e hapëm këta këtu në Frisco, në Gallonero. Dhe kjeven o konë shumë I sukseshëm. Se na, si shqiptarë, besoj që jemi njërës të mirë pritëshëm. Na e bojna punën qysh dohet. Edhe e kryojmë një atmosferë që shumë e pëlqenjë të mishterit të Amerikanë. Në zemra të thënë të veni ku dushmë konë. E, shqy zotit u këthëjmë, Se dhe këna pas shumë sukses. Si tha, kështë që ashtë këna bo teri sot, janë bo 20 restorante. Po gjdo herë thojna që shto, po shkon 6-7 muaj e hapë me dhe një tjetër. Po edhe është një sen që nuk konë shpeq, nuk mirë me veç edhe me këtë punë. Se Florenci shetë equipment për restorante. Ja, I bojnë restorante të gati për një shtje. Vla ime ka construction company. Unë e kam lehen për me bletë në me shqit shpia. E kështu që nuk I kemi ketë, si të tonë këta Amerikanët, all the eggs in one basket. Edhe janë, e kena gastronomin është ma stabil se krejt, amo kemi edhe intereset tjere. Gjdo ndër ka mundësi të realizohet, po e do punën, pa punë s'ka. E kjo është një vend, Amerika është një vend që ta epë shancën me punu, ndesh me punu, Këtu ki mundësi me arritë shumë lërë. Neve nga ka dhonë shonësën, edhe kena kapë edhe kena hecë. Edhe shqyqyrë, kena arritë deri sa jemi sotë. Qështë kujtëm punë kur t'i arës të refugjatë, se ki besu që kemë më rinë këtë një nga? Këto ditë që jetojmë sotë nuk... Asë andrë se këmë pasë. Këto se kena pasë asë njëri. Andrë atë realizohen, po pa punë s'ka. A këto, a atje, a në Evropë, a në Kinë, ku të shkojsh? Do të qorë sabah, po shkojsh punë.